Përshëndetje, jemi së bashku drejt për së drejti. Ky është edicioni orës 12, së pari një me disa prej zhvillimeve kryesore. Nga Himara në një deklarat për mediat pas fitore, Zvangjel Tavo tha se do të nisë nga puna për premtime që ka bërë qytetarve. A i tha gjithashtu se Petro Gjikuria është i mirë pritur për të bërë në kryetari bashkisë, si që kishte premtuar më herët. Ndërsa Tavo fitoj binqëm dhe i rivalit të ti më e veçanta, ishte kutia 25-89 në fshatin Tërbaç, ku a i mori 330 vota, ndërsa Gjikuria vetëm 7 vota. E përkthyer në shifra elektorale, në këtë qendër Tavo ka fituar 98.3% të votave, një rast i pa precedent. Kur në kampin e socialistëve shpërtheu festa te Komonia, e cila kishte vendosur kandidatin e saj Petro Gjikuria përballë Vangjel Tavos, pati një zhgënjim. Në foto shihet sekretari i përgjithshëm i Omonjes që mban kokën me dorë. Ekspertiza paraprake mjekoligjore e kryer në Saran për Florian Kofinën, i gjetur i vdekur një ditë më parë pranë xhirit të Barxhos në Ksamil, ka rezultuar se vdekja ka ardhur si pasojë mbytjes dhe jo nga një jet ski. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për Leonard Dukën, i cili akuzohet për vrasjen e ish policit Santiago Malko dhe për planin ndaj Elgers Mihasi dhe Ervis Martinaj. Në gjykata ai nuk ka folur. 24 orë çmendurie përshkruajnë mediat ndërkombëtare situatën me cilën u përball Britania e Madhe këtë fundjavë. Racist, huligan, sulmuan të huajt, musliman dhe hotelet e azil kërkuesve, djatha ekstreme shfaqet në gjuetit e emigrantve. Finalja e 100 metrave në atletik për meshkuj në lojrat olimpika ka rezultuar gara më e barabart ndonjëherë, ndërkohë që Amerikanët kanë arritur të triumfojnë me medaljen e artë me vetëm 5/1000 e sekondit me anë të atletit Lajzi, cili ka kaluar me diferencë të ngushtë një tjetër favorit, Jamaikianin Thompson.